Drejt për drejt, jemi tani në rubrikën opinion, lidhem tani drejt për së drejti me profesorin akademikun Ertan Fuga. Profesor, përshëndetje. Përshëndetje, Ina, është kënaqësi. Kënaqësia është e imja, gjithmonë t'ju kem në një bisedë drejt për së drejti. Në fakt, do doja që bisedën e ditës së sotme ta nisnim me atë që ne e kemi transmituar gjatë edicionit të lajmeve, një zëri për herë të parë politika dhe politikanët janë bërë bashkë për rritjen e pagave të tyre dhe të ministrave gjithashtu, po ndërkohë nga ana tjetër ju keni bërë një status goxha të rëndësishëm. Në fakt, unë kam lexuar dhe do doja që të ndalesha pak, e nisim bisedën me këtë çështje dhe pastaj flasim edhe për çështjet e tjera. Ju thoni që rritja e pagave për zyrtarët e lartë administratës, për deputet dhe ministra, është e pa drejt po se po, krijon një shtres që përbuz popullin, nxit karierizmin, emigrimin, po ashtu dhe të gjitha pa drejtësi dhe një sër çështjesh të tjera. Për të gjitha ata të cilët nuk kanë mundur të lexojnë statusin tuaj, unë do doja edhe një herë një mendim tuaj, një përmbledhje tuaj në lidhje me këtë akt që politikanët kanë marrë ditën e sotme. Ina, faleminderit për pyetjen tënde që më jep mundësi ta shpjegoj edhe më mirë mendimin tim. Sepse në rrjetet sociale sigurisht duhet të flasësh me gjumë dhe kodet që janë të rrjeteve sociale, por në radhë të parë, nga pikpamja e filozofisë politike, ka dy parime të mëdha të cilave unë i qëndroj besnik, sepse për ndryshe në filozofinë politike je ignorant edhe je në rrugën e gabuar. Parimi parë është ajo që e ka theksuar një autor i madh i fundit shekullit 19, fillimit shekullit 20, një nga etrit e mendimit politik evropian dhe perëndimor, Max Weber, i cili thotë që ka dy mundësi për të bërë politikën. Mundësi e parë është ta bësh politikën duke jetuar për politikën, pra të jesh përfaqësues i politik i qytetarëve, sepse ajo është një mision, është një detyrë që e merë përsipër, është një angazhim, është një kauz, pra të jetosh për politikën, kjo është mënyrë e parë, dhe mënyrë e dytë është të jetosh në përmjet politikës. Thot ai, çdo të thot të jetosh në përmjet politikës, do të thot ta kesh politikën si një mjet fitimi, si një mjet mirëqenje, si një mjet distancimi nga elektorati, nga qytetarët, nga populli. Ky është parimi i parë. Parimi i dytë që unë respektoj është ai i shprehur nga Jean-Jacques Rousseau dhe pastaj në këto 2-3 shekuj rimar që përfaqësuesi i qytetarit nuk mund të jetojë në një distancë ekonomike dhe mirëqenie dhe kushte ekzistence që janë shumë larg atyre të qytetarit. Pse? Sepse ai që përfaqëson dhe ai që përfaqësohet pak a shumë duhet të kenë të njëjtat interesa, duhet të kenë të njëjtat, si të thuash, frymëzime, pak a shumë të njëjtat kushte, ok, parasysh që unë e di se si janë diferencat e pagave dhe të shpërblimeve midis deputet dhe pagave mesatare të qytetarëve evropian, por me ato që unë shoh që japin shifrat aktuale në Shqipëri, midis një pagë mesatare të dikujt dhe të ardhë të merë deputeti, pra në formën e pagës, po pastaj edhe të ardhëve tjera shtesë, u shkojnë 11, 15, po 11, po, mua më duket një diferencë e jashtëzakonshme. Lën këto, sepse edhe kjo që unë tash i thash në fund mund të jetë relative, a kanë bërë një studim, a ka një studim, se cilat janë shpenzimet e deputetit, a ka një studim që cilësia e punës deputetit është në atë nivel që është për shkak pagës së ulët. A ka në një studim që nuk ka militant politik apo përfaqësues shoqërisë që nuk duan fare të bëhen deputet sepse janë rrogat e vogla. A ka nga këto studime ku bazohen këto nga pikpamja psikologjike, sociologjike, e sociologjisë administratës, unë nuk shoh pa këto, mua më duket që është, desha të them, jo etike një rritje e tillë rrogash pa asnjë argument. Është një turp kolektiv të rrisësh pagën vetes dhe të krijosh kushte luksi,
Thoni ju, profesor, në statusin tuaj, dhe pastaj citoni se kjo krijon një hendek goxhat madh mes atyre qytetarëve të cilët kanë paga modeste dhe pjesës tjetër kësaj kategorie që ka aprovuar vetes rritjen e pagave. Ina, po, është një turp kolektiv, faleminderit që e the, unë po e rithem dhe njëherë mbas teje, përsëri, për çfarë arsye është në planin etik, po përpara se të vi në planin etik, edhe plani etik do trajtuar, se nëse deputetët mendojnë se rroga e përfaqësuesit të elektoratit e të zgjedhësve qytetarë duhet të rritur, kjo nuk duhet bjerë në konflikt interesi. Keni parasysh që ju keni kodin etik të deputetit, keni rregulloren e kuvendit dhe aty thuhet në mënyrë eksplicite në këto dy dokumenta të rëndësishme që deputeti nuk mund votoj për, si të thuash, për ligje ku ai bie në konflikt interesi. Që do të thosë, duhet ndryruar një rregulloria e kuvendit, duhet ndryruar kodi etikës deputetit. Pra të dalin këto jashtë ligjit dhe pastaj mund merret ky vendim. Nuk mundet merret ky vendim sepse rregulloria e kuvendit kërkon deputeti që ndodhet në konflikt interesi, duhet ta depozitojë konfliktin e tij të interesit, të shënohet dhe të mos marrë pjesë në votime as të propozojë të tilla ligje. Pra këtu hyn në kjo gjë. Por ndërkohë, ajo që unë dua të them është se nëse këta deputet duan, dëshirojnë ta bëjnë këtë se e mendojnë që duhet bërë, atëhere mund ta bëjnë për legislaturën që vjen, për ata deputet që vijnë, edhe në tyre. Po, kjo është një gjë formale juridike që mjafton të ballafaqohet me frymën e ligjit në Shqipëri dhe me kushtet shumërin e akteve legislative, dhe ajo del jashtë loje, çdo jurist e di këtë gjë, unë mund citoj me nene dhe në kodin etik edhe në rregulloren e kuvendit. Por ndërkohë, unë nuk po i qëndroj thjesht mendimit tim, unë po i qëndroj asaj gjëje që e thot një çmim nobel në ekonomi, Josef Stiglitz, i cili, çfarë thot Josef Stiglitz, i cili thot që shikoni, shtimi i pagave, pra ai që quhen incentive, pra i të ardhurave, sidomos në forma kështu me hope të mëdha, nuk në asnjë mënyrë nuk e shton rendimentin e punës, nuk e përmirëson cilësinë e punës. Përkundrazi, ka efekte negative. Pra, unë do doja që deputetët sigurisht paguhen në mënyrë shumë dinjitoze, do doja patjetër që ata të kishin të gjitha mundësitë materiale dhe financiare për të shërbyer elektoratit, për të vajtur në takime, për të ndërtuar të gjitha aktivitetin që i takon, por kështu në mënyrë afrofe një shtim page pa analizuar se çfarë kjo sjell në cilësinë e punës, mua më duket që është krejtësisht e pa balancuar, çfarë krijon ndër të tjera? Krijon atë që është një vesë i shoqërisë shqiptare, që ne kemi të të rinë, të cilët thonë që në Shqipëri me anë të karrierës politike mund t'i dalësh jetës përpara. Dhe çfarë i themi ne këtyre të rinjve? Këtyre të rinjve ne i themi, shikoj, po u bëre deputet ti, do marrësh 10-15 herë më shumë se ç'do të marrësh si rrok mesatare nëse u shtron një profesor tjetër. Po ne nuk jemi keq për deputet, ne duam të formojmë rinin në profesionet bile, jo politike, apolitike, krijohet një zhbalancim, pra midis asaj që ne e themi klasa shtresa atyre që janë shërbëtor, shërbysit e qytetarit dhe qytetarit cili shikon që në shtresat më të pasura të shoqërisë janë ata që duhet të shërbejnë atij. A këtu ka një problem të caktuar, aq më shumë një rritje rroge e tillë e pashprehur nëpërmjet një rritje të ekonomisë e pashoqëruar me rritje të pagës dhe të mirëqenies për të shteset e popullsisë dhe në kushtet kur popullsia mban mikurizë edhe krizën e sotme, edhe pasojat e luftës në Ukrainë, edhe pasojat e Covidit, dhe pasojat e asaj politike që bëhet në plan global
për të ulur ndotjen e planetit dhe për të, si të thuash, goditur sa industri të cilat të kryojnë shtresa ozoni e tërë më radhë. Pra, jemi në kushtet, kur fyqia blerë se tërë popullsis ka pësuar një rritje, më thani një ullje, pra çmim rritur, sikur se në gjithë Evropën dhe mëtej, ndërkohë ne shohim që nga të gjitha shtresat, ajo që përfitojnë janë ata që marrin vendim për veten e vet. Ktu nuk ka ç'të thuash tjetër, vetëm që është një gjë etikisht, etike e pa pranueshme. Pra, nxit karrierizmin, nxit edhe opozitarizmin, i cili opozitarizmi është deputet të opozitës, të cilët tashti me këto rritje rrogash që supozohet dhe pagash dhe shpërblimesh, sigurisht që ndahen edhe më shumë, edhe më tepër nga elektorati tyre, i cili sigurisht ka një jetë më të vështirë dhe më me privacione se sa të tjerët. Të gjitha këto më bëjnë të them që është një masë e cila, të cilën unë nuk e kuptoj, e cila nuk është krahasimisht e matur dhe barazeshuar me ato që ndodh në vendet tjera, nuk çon në rritjen e cilësisë punës deputetit dhe unë do mendoja edhe dy gjëra nëse ti më lejon. Po, po. Un shikoj të bëhet një studim dhe të shikohet se sa deputet kemi ne për frym popullsie, sa kanë vendet e Evropës dhe do shikojmë që ne kemi një numër jashtëzakonisht të rritur Po, ju e thoni këtë, madje thoni ju nga 140 deputet duhet të ketë vetëm 50, duke ju referuar edhe për frymë të popullsisë sipas vendeve të Bashkimit Evropian. Po 50 deri në 70 jo më shumë. Ndërkohë që ne vazhdojmë të kemi 140 kur themi që këtu janë zbrazur zonat rurale, janë emigruar ku diun kaq apo aq shqiptar, ndërkohë numri i deputetëve qëndron aq. Kjo është një gjë që mua gjithsesi më krijon një problem dhe unë nuk e di nëse për përmirësimin e qeverisjes është kjo pika më e rëndësishme që kërkohet të riparohet, ndërkohë kur unë siç e them është fare e dhënë në shifra që prej vitesh e dekadash në Shqipëri partia që qeveris, forca qeverisë, nuk ka më shumë legitimitet se sa ka me vete 20% të popullsisë që voton, se marrin pjesë në votime 40-45%, merë afërsisht forca qeverisë 50-60%, pra shkon të 20%, pra 1 në 5 voton dhe në qovë se për forcën qeverisë, në qovë se ky është legitimiteti, atëre ky është një problem, këtu duhet menduar. Dekord, unë të doja që ta mbyllim këtë pjesën e të komentuarit të kësaj çështje për të folur pastaj për situatën politike në vend pas zgjedhjeve të 14 majit. Qëndrimet që opozita ka mbajtur, zoti Berisha ka patur edhe një mbledhje kryesie gjatë ditës së sotme, teksa ka folur dhe ka thënë se këto zgjedhje sollën një krim në pushtet dhe i ka quajtur zgjedhjet si një farsë elektorale. Mendoni dhe ju kështu, profesor? Shiko, si është situata? Unë nuk di çfarë faktesh administron opozita, nuk marë përsi për fare të gjykoj as opozitën, as forcën në pushtet, është detyra e politikanëve dhe jo vetëm e opozitës, dhe vetëm e partisë portive politike opozitare, por edhe e gjykatave, edhe e komisionit zgjedhorë, desha të them edhe e vetë deputetëve, desha të them edhe vetë qeverisë që të analizojë të gjitha këto element, janë ata që i kanë faktet dhe pritet që këto fakte të dalin për gjykuar pastaj edhe specialistët dhe opinioni publik për atë që këto zgjedhje paraqitin. Ajo që unë dua të them është një gjë tjetër, cila është gjëja, që ne na u bën, nëse ti me lejon, dy momente ka. Momenti par është që, shiko, në botën e sotme, dhe në shumë vënde afër neshë, është disi vështirë për të zhvendosur nga pushteti forcën që është në pushtet.
Po të shikojmë ne, zgjedhjet e fundit në Greqi, ne kemi përsëri shumica të cilat konfirmohen. Po të shikojmë Erdoganin, kemi shumica që konfirmohen. Po të shikojmë edhe vendet tjera, rreth e qarë. Çfarë duhet të them me këtë? Këtë duhet të them që forca në pushtet ka disa që quhen prima, apo disa avantaje, të cilë, nga cilat ajo përfiton, në kjo ka qënë kështu në Shqipëri, vazhdojnë tjetë edhe kështu. Unë duhet të them këtë gjë që përshka këtë faktit që të tëra bashkit në Shqipëri nga zgjedhjet e kaluara ishin në duart e Partisë Socialiste, kjo bënde që sigurisht bashkit në të gjitha zonat ta kishin këta avantaj, pra për ta krijuar shoqërin. Nuk është shoqëria që krijon pushtetin lokal, si dhe mos tek ne, por është shpeshere e kundërta. Tashti, kjo, në qofë se, u në gjova zonë Berisha dhe thatë, në rreth 870.000 njerës kanë përfituar bonuse financiare për para zgjedhjeve të mëradhë. Tani, kjo duhet logaritur, kjo duhet thënë ku i kanë fituar dhe ka një problem që nuk mund të vjetë gishti gjithandej, pra me qënë se u rritë disa roga, me qënë se kudjun u shtuan vënde pune, me qënë se kjo ose ajo, atëre zgjedhjet nuk njihen fare. Më thënë, unë presë që këto të certifikohen. Ndërkohë, jam duke thënë dhe një tjetër, që sa më shumë pushteti të jetë vertikal në formë piramidale, aq më e vështirë është të bëhen rotacione në Shqipëri. Dhe ne po të shikojmë në shumë vende ku ka një strukturë piramidale pushteti, rotacionet kanë qenë të vështira dhe sidomos në Shqipëri, rotacionet e pushtetit kanë qenë shumë të vështira, si kurse në 96-ën, apo në 97-ën, si kurse të themi edhe në vitet të tjera, ka një problematik këtu. Çfarë jam duke thënë me këtë? Jam duke thënë që kam përshtypjen se ka ardhur koha kur opozita, mbasi futet në zgjedhje, dakord, pëson një sër pabarazish, por këtë pabarazi, për mendimin tim, janë në kode, janë në kodin elektoral, janë në mënyrën e ndërtimit të fushatave elektorale, janë në ndërtimin e shtetit, kërkohet që opozita të ndërmarri dhe të propozoj fuqishëm demokratizimin e tërë sistemit elektoral të qeverisjes lokale. Nuk mundemi dot që disa norma dhe disa strukturat shtetit i kemi në atë mënyrë që lejojnë këto avantaje për cilën do forcë politike në pushtet, dhe pastaj themi që kur bëhen zgjedhjet apo jo, po ju kishit këto avantaje, se kështu nuk mbaron kur kjo gjë. Pra unë këtë kam për të thënë që ka nevojë propozuar reforma të plota, sepse në këtë mënyrë që ne kemi një fakt, cili është fakti, klasa politike në Shqipëri ka 30 vjetë që nuk ndryshon. Është pothuajse klasa më e vjetër politike në gjithë Evropën. Po, e drejtë është kjo, po në fund të ditës, kjo klasë politike që sikundër ju thatë, ka 30 vite që qëndron, që nuk ndryshon, duhet mbaj përgjegjësi në lidhje me rezultatin e zgjedhjeve në rastin konkret opozita, zoti Berisha, se nuk shohim që të ketë një lloj të themi reagimi ku të mund të bëhet qoftë edhe një reformimi i partisë ose të mblidhen për të gjetur problemet që kanë ato tek vetja dhe brenda kësaj force politike, po shohim që akuzat ditës shtohen ndaj palës tjetër. Po, problemi është që unë edhe këtë nuk e them, është punë e tyre, por unë ajo që them është kjo, sa mori Ciprasin në Greqi? Mori 20%. Sa mori zotit Mitsotakis? Mori 20%. Nuk i thot njëri të ashti që shiko, fillot ti, rishiko vetën nga e para se ke marrë 20%, duhet meri e 50 plus 1%. Po jo, more aj sa more. Dhe unë e kuptoj që në fakt opozita ka marrë në kushtet ku ndodhej, ka marrë shumë vota. Mos harrojmë që
ishte e pa përfaqësuar me një parti më vete, mos harrojmë që s'kishte komisionerët, mos harrojmë që kryetarin e saj nuk e kishte të vendosur në fletën e votimit, të mos harrojmë që ishte përçar, të mos harrojmë që del me një ngarkes non grata nga shtetet bashkuara. Që kanë ndikuar të themi disi në këtë rezultat. Po, patjetër dhe çka kuptimi ka, ata i dinë gjitha këto që kanë ndikuar kur kjo analizë bëhet, ti s'mund thua që meqense more 35% ku diun 40% nuk e di sa more etj. Me radhë, filloi jep dorëheqjen, filloi bëj nga e para. Jo, nuk është kjo. Edhe kjo nuk është. Pra, unë jam për atë që opozita nuk mund të vazhdoj tërkohon këtë sindromin që e ka kritikuar te Zoti Basha, që hynë në zgjedhje, pastaj mbrodhën zgjedhjen, se duke sikur është e marrë e njëjta retorikë. Retorikë e përsëritur. E përsëritur dhe shoqëria shqiptare është ngopur me këtë, nuk i sjell gjë as demokratizimit, as sistemit politik shqiptar. Pra, në ka të ndërmarri propozime për reforma, sigurisht të rinovohet dhe të hapet, po të hapet vërtet se ajo është një fjalë, po ka vështirësitë e veta, po ndoshta flasim një herë tjetër, ndërkohë pra ka nevojë që të gjitha këto të ndërmerren, kuptoj sepse 85% apo kutiun sa ka marrë janë pak. Unë nuk besoj se mund të merrte dot më shumë. Dakord, profesor, do doja shumë të vazhdonim bisedën, po nuk kemi shumë minuta në dispozicion. Kënaqësi gjithmonë t'ju kem drejt për së drejti në studio. Faleminderit. Faleminderit juve, ishim me profesorin akademik Artan Fuga, kemi ardhur në fund të rubrikës Opinion, vjen të qëndroni me News 24.